Nuk ka kuptim mos me i pranu faktet. Do me thonë, Cilat nëse si pranojna faktet, atëherë ose je mashtrus, ose je shumë naiv. Do me thonë, është njoftim për kontratë e Ministrisë së Arsimit, po flasëm me 15.10.2021 për ndërtimin e sallës së sporteve në Koretim. Kjo është fakt. Do me thonë, është fakt, është fakt, është fakt, Po ky ka hup në shtator, qysh ke qenë ti është kryetar? fakt që buxheti i Kosovës, buxheti i Kosovës për vitin 2021 e ka parapar ndërtimin e çerdhës. Do me thonë, buxheti është miratu në vitin paraprak. Do me thonë, në kohën sa kem qenë ne kryetar. Tash qito janë fakte, këto s'mund është me i mohu. Po. Tjetra Veç një shkresë nëse e gjenë që ti ke kontribu për çerdhën e Koretimit. Është shumë marrë me pas përvojë në udhëheqje, është shumë marrë me pas përvojë në udhëheqje, e me thonë, projekti i shkollës që po thot 2.5 milion, në vlerën që po thot, o i bjen 1.1 2.8. Po ti alo ma rënd jetë ja bo vetë. 2.8 milion, jo ma rënd, po 2.8 milion. Me 2.5, po i bjen 1.72% e vlerës projektit. Do me thonë, projektimi normal duhet me kushtu 10 deri në 15%. Në Kosovë është ma pak. Tash ti me bo, me thonë, që është shumë me pagu 1% Jo, në projekt, që për ty në projektim, unë menaj që, unë menaj që qaj, qaj person haber nuk ka me këtë punë. Unë e kuptoj që Tjetra, për ty pak. katër korsi, s'ka lidhje a përdorën për rrugë a për parkingjen. Lagjen Iliria, në Koretin, me u bo katër korsi, jetu i shkatrru këtë veprimtarit biznesore. Që kjo, mi u kallzu drejt, ose dikush që s'merr vesh hiq, ose dikush që veç o ka dënë me marrë diçka një përqindje në asfalt. Tjetra është, qëre çka thojke? Thojke i kom investu 40 milion, edhe ja nisëm ja deshifrum krejt, se unë pikallzën Koretin duhet me kon 4 milion, as çerdhe, as salla sporteve s'është e jotja. Çka ke bo? Ndërkohë tash po thot, 45% projekteve janë realizu. Sun e kthejna këto në vlerë se kësi. Unë e ftoj, le ta publikon listën, le ta publikon listën e 40 milionshit. Le ta publikon edhe e shumë, edhe një gja, edhe kolektori. As një merit hiç nuk e ka. Nëse ka merit dikush aty, u kon kur u kon ministër Fatmir Matoshi, që është bën kohën tonë, edhe për shkak vërshimit. Ky hiç as qatë problem nuk e ka zgjidh. Ajo u kon kontrat ma herët. Po, çka është me rëndësi, është që kryetari... Ti, çka kemi po për Koretin? Një projekt për Koretin. Çka i kërkë? Tu ma një projekt për Koretin. Çka i konvenon? Ti që i ke kry një projekt edhe një që do ta bësh për Koretinin. Është që veç duhet, unë e kom zgjidhë edhe shumë probleme të Po, një për Koretinin që e ke përfunduar. Qasje në ara, u ka një problem që s'u nuk zgjidh kurr, edhe në kohën tonë Kuvendi komunal ata ka zgjidh. Një për Koretin, një projekt që ai s'është projekt. Ai s'është projekt. A duhet mu propozu pi kryetarit kuvendit komunal? Kush e propozon atë? Po, mos i edhe asamblea si propozon. Përgjigje tjetër për ai. Ngëm. Një projekt nëse e thotë që për Koretin e ka përfunduar, cilën projekt po vjen keq për një me, vjen keq po për një me është ofendim për.